Kryebashkia ku i bashkisë Divjak, Fredi Kokoneshi, ka bërë kallëzim për shpifjen e prokurorinë e Lushnjës në kriju të PD-s lokale Mysli Murizi. Kokoneshi ka kërkuar që organi akuzës të hetojë zbarë akuzat që janë drejtuar nga opozita për shfrytëzim prostitucioni. Sot kam paraqitur dy kallëzime penale, një është për shpifje në gjykatë ndaj personit tim, dhe tjetra është për tubim të palishëm pranë prokurorisë rrethit Lushnjë. Për të zbardhur të gjithë shpifjen ose gjithçka intereson edhe Zotit Myslim, jam gati të vë në dispozicion gjithçka i duhet gjykatës. Tre ditë më parë Partia Demokratike ka denoncuar përmes një proteste përpara Bashkisë së Divjakës, kryetarin Fredi Kokoneshi, për të cilin deklaron se ka kryer vepra penale të rënda në Itali dhe është marrë me prostitucion.